Komunikimi politik ishte workshopi organizuar nga Akademia Deutsche Welle, Konrad Adenauer Stiftung dhe organizata Civitas. Është hera e tretë që Akademia e Deutsche Welles organizon trajnime të këtij lloji, ku pjesëmarrës ishin gazetarë dhe zëdhënës shtypi të disa institucioneve shtetërore. Tema e trajtuar kishte të bënte me teknikat e intervistimit të politikanëve dhe deklaratat e konferencat për shtyp. Për të sjellë njohuri më të thella dhe europiane, kishin ardhur lektorët gjerman Jutta von Hoff dhe Adelheid Felke, si dhe zonja Sonila Sand. Qëllimi i këtij trajnimi ishte shkëmbimi i njohurive dhe përvojave të gazetarëve të ndryshëm, si të mediave vizive, ashtu edhe atyre të shkruar, për çështje politike dhe ballafaqim më direkt me zëdhëncat e shtypit. Duke ju referuar teknikave më bashkohore, nuk munguan ushtrimet praktike se si duhet të merret një intervistë e shkurtër dhe se si të përfitojmë nga një konferencë për shtyp për të nxjerrë lajm. Përfaqësuesja e Akademisë së Deutsche Welles ishte shumë entuziaste për këtë workshop dhe ja se si shprehet ajo. Është një nga trajnimet më interesante, më të rëndësishme për mendimin tim, i cili ofron Deutsche Welle. Edhe ne jemi shumë të lumtur edhe gëzohemi që marrim pjesë shumë aktive, edhe janë mjaft të hapura për ta marrë pjesë në këtë diskutim, edhe unë jam i bindur që përmes këtyre aktiviteteve të dyja palët marrin diçka, edhe komunikimin në favor të publikut, sepse ne të gjithë gazetarët punojmë, domethënë për interesin e shikuesve, e dëgjuesve ose të lexuesve, domethënë përfitojmë. Edhe ky është qëllimi në fund të fundit e këtyre aktiviteteve, që njerëzit në terren, në për qyteteve, domethënë informojnë në maksimum për aktivitetet, edhe që gazetarët si edhe zëvendësat e shtypit profesionalizohen. Ndërsa përfaqësuesi i organizatës Konrad Adenauer Stiftung thotë: Ky organizim u mundsua fal bashkëpunimit që ne patëm me Fondacionin Civitas dhe pikë së pari me Akademinë e Deutsche Welles, e cila na vuri në dispozicion një set lektorësh shumë profesionist, duke na mundsuar ne arritjen apo përplotësimin, le të themi, të objektivave tona, edhe në kuadër të profesionalizimit të medias shqiptare. Risia ishte se në këtë panel ne nuk sollëm vetëm përfaqësues të medias, por sollëm edhe përfaqësues nga institucionet e larta publike, qoftë ato të ekzekutivit, qoftë legjislativit apo të tjerë, zëdhënësa shtypi, politikanë të rinj, të cilët patën rastin jo vetëm të shkëmbejnë ide, por edhe të profesionalizohen me teknikalitetet në fushat përkatëse. Pjesëmarrja në këtë seminar 2 ditor ishte mundësi e mirë për të gjithë gazetarët, si të rinj ashtu edhe ata me përvojë, për të mësuar mbi teknikat e intervistimit dhe aftësimin e gazetarëve për të hartuar një deklaratë për shtyp. Kam përshtypjen se trajnimet tilla për mendimin tim janë pozitive, jo vetëm për gazetarët e rinj, cilët i përkasin gazetarisë së shkruar apo dhe televizioneve, të cilët vinë këto trajnime, por kjo është një shans i mirë dhe për zëdhënësit e shtypit dhe për ata që dikur kanë qenë kolegët tanë ose jo, të cilët janë përfshirë në zyrat e shtypit dhe përfaqësojnë politikën e institucioneve apo të partive politike. Është një shkëmbim eksperiencë pozitiv, ne dham qasjet tona ne si gazetar dhe ata si përfaqësues politik apo përfaqësues institucionesh, dhe mendoj se ishte pozitiv për të dyja palët, duke pasur dhe përfitimet dhe ne morëm ato që na interesonin nga ky trajnim. Ishte shumë interesante për ndërveprimin midis kolegëve, jo vetëm të shtypit dhe të medias, por edhe atyre që punojnë në institucionet publike dhe në organizata jo qeveritare. Arritëm të mirë kuptoheshim në shumë aspekte të punës sonë. Këto takime kanë një rëndësi të veçantë për të shkëmbyer pikpamje të ndryshme mbi një temë që na përket të gjithëve. Gazetar është ai i cili të tjerëve u sqaron qartësisht gjërat që vetë nuk i kupton. Në fund të trajnimit, atasheu kulturor në ambasadën gjermane, zoti Harald Schneider, shpërndau certifikata për pjesëmarrësit, duke i uruar suksese të mëtejshme.